Roj Çullos ka dalë sërish në shtrat duke rrezikuar 20 familje të cilat ndodhen në lagjen Gërhot dhe siç njihet dhe lagja e re qytetit të Gjirokastrës. Aktualisht rruga është e bllokuar për gjithë kalimtarët, por duke vënë në vështirësi të gjitha banesat që ndodhen në këtë zonë. Banorët janë të alarmuar. Për rojë që shtrihet midis Lirishtës dhe qafës së Spitharit ka vërshuar me tërbim. Siç duket dhe nga pamjet, me vete ai ka sjell inerte që kanë shkatëruar urën dhe bllokuar rrugën. 30 shtëpi rrezikohen të përmbyten. Po mbytet e tër lagje, për 100 metra. Le të vita shikojnë vetë. E qingrisi dorë njeriu, vetë bashkia se bashkia e lejoi. E morën këtë zhavorrin. Tu jemi rreth 20 familje që jemi në anën e Projit. Këtu edhe rruga, që është rruga që zbret poshtë edhe krau këte. Jemi të rrezikuar. Kryetarja e bashkisë Gjirokastrës Damir Arami doli para gazetarëve dhe foli për ndërhyrje provizore në shtratin e Përrojit, por që nuk zgjidh përfundimisht problemin. Rami thotë se nuk ka buxhet për të mbuluar shpenzimet që duhen për rehabilitimin e tij. Janë fondet cilat buxheti bashkisë Gjirokastrës nuk mund t'i përballoj dot, kështu që ne jemi shpresplot që qeveria shqiptare do të na ndihmojë në mënyrë që të marrë njëherë e përgjithmonë zgjidhje ky problem. Gjirokastra përshkohet nga 10 përrejnë. Historia ndër vite ka treguar se zemërimi Përrojit të Çullos është dhe më i rëndi, pasi presioni i tij është më i madh krahasuar me përrejnë të tjerë. Ka ndodhur që ai ka vërshuar edhe brenda në qytetin e Gjirokastrës. Kjo është hera e dytë që Përrojit del nga shtrati brenda një kohe të shkurtër. Jo rastësisht, gjirokastritët kujtojnë shprehjen e të parëve e pyet të Çullon para se të ndërtoni. Dobi.